Ju lutni Zotit që s'u kon basinur deputet që aty. Jo, deri tash jeni. Se pasha Zotin, pasha të modhin Zot, as kishe guxu me ma nal mikrofonin, ti Glauka se ti tjetri, s'kishe guxu me ma nal mikrofonin, edhe ja kisha bo zuzën qysh ja keni bo ju atëherë kur jeni kon në opozitë. Për pikë dën qefit Gaz Bleqes edhe kini kall atë kuvend, edhe unë ja kisha kall kur keni votu kundër pagës për veteran edhe për invalid të luftës. Bre zoti ju marroft! Ju edhe lista serbe. E keni votue, i keni ra jashtë. Po e lutnja Zotit që s'jum konën e. Edhe s'po dojnë, s'ka ndasht PDK-ja me morë kur me m'rrasë mu aty. Se ku dal mikrofon, 8 me 0 ja boj. Hiç s'ju lo me fol. Unë i rras në ato hundë, kur të viqja, kur të qoftë, të thëmë mos ma nal mikrofonin se në bëth tashti. A more vesh? Qështu i thamë? E do të me ko këmbëngulës. Jo, keli, bili, vili, tili, kurgjo s'keni bo, hiç. Se po më nervozoni vlla? Deputet po do të me hi veç ditë hish aty dhe me flajt edhe mu, a me kqyr kush çka flet punë e madh me marr çat rrogë me shku te shtëpia dhe mu kthy. Jo. Deputet je argat i popullit. Argat i popullit. Kimi përfaqësu popullin edhe kimi kry obligimin që ta ka dhon populli. Aty. Mu s'dashte me nominue këta partia demokratike, nuk e di pse. Se i pavarun s'mujta me dal, kësaj radhe lash për nese, po tash unë i bon edhe vjet veç, me kon, unë me pas kon aty. Vëllahi, seancë s'kishin mujt me majt ata. Jo bre, kur ti për pikë dënë që qefit tënë që qet gaz, e ma shanë ushtrinë çlirimtare, e mi shanë çlirimtarët, e na i shanë dëshmort, e unë me heshta, jo bre, vëllahi, për hune e kisha ngjit aty, trëp, për hune. Deputeti du me ko tarak, jo s'më tanë, si shumë e shumë që i kini ju. Qështu? Iniva ishin dalë, knojshin një farode, do farë këngatarë të mutit, më falin shprehje, Jakup, kongën e Jakup Ferit ja kishin bo këti Cërnagojt. Albin Kurti o ku je thrasin molit me piska. 30 krena thëshin i ke prej me 7 plok për në këmë. Në kamë. O, e kum gju telefon, thash, o, që s'jam që aty, e me te kapi stup se më të hi. Me tho, jav qifsha rodin e thlisht juve, jav qifsha, po çfarë plagësh kë, po ku ka luftu kë, po ky s'di çka o pushka, po çka hamomin po hani mut, kështu që na bot rezil. Që është, Vallahi s'po kam qare se në zot po të bëj be më fry më bot të pan. Që ka që tash po do mi pi do hapa besoni në zot. Ma ngjiti kryt bre. Ishe si gjoja kur dalë. Si shtaz pej aeroplani, gra, burra, të fëmi, si kur me kon, kësi, jo, bre, gabel të të mirë, si kur në i farë që, që s'ekziston kun farë me e keqe. Ish dalë ajo të bashja, i, i, ai reporteri i radio televizionit Beogradit, ju prike për para, aty në aeroport, edhe u gërvalshin. Edhe të pana, po i vallohi bilohi, rezil na kanë boj, sholla do zoti qëni në shpi, se këta faqen e zezë kanë me na qitë, kanë me na detyru, kanë me na detyru me dalë mal edhe një herë, besën po ja jap, se s'dorohen këta kështu. Kanë me na detyrue. Ne bre, va, faqja e zezë, bre. Që ti çfarë hajnë, çfarë pisash, e, e lexova, e, ditën e zgjedhjeve 888 vend votime s'kan me pas rrymë, për me i vjedh votat, me i vjedh, haj faqja e zezë.